Për her të par një shqiptar në radhët e Real Madridit, 16 vjeqari e këzona Lili ka nënshkruar një kontrat 7 vjeqare me Los Blancos. Mes fushori i cilë është pjesë e komtarës 17 vjeqarve të Shqipëris, ka hedhur firme në kontratën e propozuar nga klubi Madrilen dhe a i shbashkuar me drejtuesi teknik të Real Madridit në Akademin e klubit Spanyol. 16 vjeqari më origin nga Kumanova jeton prej vitesh në Austri, ku hodhje dhe hapat e parë si futbolist në radhe të klubit pa Padigen, më parë për të ishte interesuar edhe Barcelona, që si pas medjeve austriake kishtë ofruar plot 4 milion euro, Por me sa duket Real Madrid që ndronëte një hap para duka rritur të bind familje në mes fushorit për transferimi në Madrid. Alili do të aktivizohet fillimish në ekipet e grup moshave të Realit të Madridit, ku ka mundësin e artë të tregoj talentin e ti për të hedhur kandidaturën drejt skuadrës së parë edhe pse është ndejri.